Në Shqipëri kanë zbarkuar forcat ushtarake të 6 vendeve të Ballkanit, të cilët do të zhvillojnë stërvitjen Strong Balkan 2023. Ne të marrim pjesë forcat armatosura të Shqipërisë, Bullgarisë, Greqisë, Malit të Zi, Maqedonisë së Veriut, Rumanisë e Bosnjë-Hercegovinës. Qëllimi i stërvitjes është rritja e nivelit të ndërveprueshmërisë ndërpërmjet forcave speciale për të planifikuar, organizuar dhe ekzekutuar operacione speciale të kombinuara në një mjedis shumë kombësh dhe për të promovuar marrëdhënie dhe bashkëpunimin midis pjesëmarrësve. Në Facebook, Kryeministri Edi Rama shprehet se kjo është hera e parë që operacioni zhvillohet në vendin tonë, duke përfituar një herë rritjen në nivelin profesional, aftësim taktik, operacional e strategjik, për të përballuar sfidat komplekse që paraqesin sot mjedisi i sigurisë. Më herët ushtria shqiptare u bë pjesë dhe e stërvitjes Defender Europe 2023.